Përshëndetje, në këtë video do të flasim për ekuacionin e famshëm të shenjtarit Albert Einstein, e barabart me mc në katror, qka në kupton dhe kemi një shembul. Pra, shumë të e para, qka në kupton? Pra, e barabart mc në katror, që kjo e-ja është energji, m-ja është mass, pra kemi bëllë anglisht, c-ja, shpejtësia e rritjes, speed of light. Dhe ta e dim që speed of light, shpejtësia e rritjes është 3 herë 10 në 8 metrë thye për sekund. Pra, energjia është e barabartë me masën e shpejtësinë e rritjes në katror. Energy is equal mass times speed of light squared. Shembull, sa energji është ruajtur në një guri 2 kg, dhe e dim pra shpejtësia e rritjes është 3 herë 10 fuqinë 8 metrë thye për sekund. Pra na morim ekuacionin e famshëm e barabart me mc në katror dhe nga këto rrjellse. E-ja, energjia, është e barabart me masa 2 herë c në katror. Pra 3 herë 10 në tetën, kejtë në katëror. Nga këtu rjesë, energji barabartme. Barabartme, 2 herë 9 herë 10 në të 16. Dhe nga këtu rjesë, e është barabartme, e 18 herë 10 fuqinë 8 joule. Po, përdoret simbol